Kryeministri e Mbretërisë së Bashkuar të Britanisë së Madhe dhe Irlandës së Veriut, Theresa May, si rrëfim mjaft të suksesshëm midis dy samiteve të fundit, Bashkimit Evropian Ballkani Perëndimor, e teksoi marrëveshjen historike midis Republikës së Maqedonisë dhe Republikës së Greqisë. Me çrasti përgëzoi kryeministrat Zaev dhe Tsipras duke potencuar se progresi është i mundur, kumtoi pres shërbimin qeveritar. Kryeministria britanike në samitin në Londër paralajmëroi ndarjen e mbështetjes financiare për projekte për forcimin e administratës publike në Maqedoni, si edhe për ndim për trenim për aftësi digitale të 1 milion fëmijëve të shkollave fillore nga rajoni, me qëllim që ta dallojnë fuqinë e tyre në botën moderne. Në përmbylljen e samitit, kryeministri Zaev pati takim bilateral me kryetarin e qeverisë së Kroacisë Andrej Plenković. Në takim, dy kryeministrat kanë folur për mundësitë për intensifikimin e bashkëpunimit midis së dyja vendeve dhe bashkërisht kanë konstatuar më shumë sfera më potenciale të fuqishme. Shefi i qeverisë së Maqedonisë në marginat e samitit pati edhe takim të shkurtër me kancelaren e Gjermanisë Angela Merkel, në të cilin e ka njoftuar me përgatitjet për referendumin e arshëm për realizimin e dispozitave të marrëveshjes për zgjidhjen e kontestit të Maqedonisë dhe Greqisë dhe për partneritetin strategjik. Agjenda e punës në samitin Bashkimi Evropian Ballkani Perëndimor në Londër përfundoi me preskonferencë të përbashkët të kryeministres britanike May, të kancelares Merkel dhe të eurokomisarit për politikë fqinje dhe zgjerim të Bashkimit Evropian, Johannes Hahn. Në konferencën për shtyp u theksua se Bashkimi Evropian dhe Gjermania, veçanërisht përmes procesit të Berlinit, mbeten edhe më tej të përkushtuar në mbështetjen e afirmimit të vlerave evropiane në rajon, në projekte për ndërlidhje dhe për bashkëpunim rajonal dhe në projekte për sigurinë e rajonit dhe të Evropës, dhe se për projektet e ardhshme është paraparë edhe mbështetje refinanciare prej fondeve të Bashkimit Evropian.